Atëherë do të kalojmë se duam ne gjitha këto lidhen edhe me SPAK-un pa diskutim. Do të kalojmë pak tek SPAK, po prek çështjen me Gonigal, edhe pse duket se është nisur një hetim që në janar të 2022-shit për me Gonigal. Si e shihni strukturën SPAK sot? Një drejtësi europiane, një drejtësi amerikane për Shqipërinë, apo një drejtësi e vërtet, apo një pastrim duke nisur që nga radhët e politikës? Në 33 vjet strukturat policore, strukturat e legjislativit dhe strukturat të tjera nuk është se kanë pasur në një rezultat nëse krahasojmë periudhën apo etapën apo periudhën në të cilën SPAK-u vepron. Një strukturë e mirë investuar në një kujdestari të jashtëzakonshme të vetë amerikanëve, të cilët këtë e kanë shprehur. Dhe madje kemi parë që në moment kur do bërë zgjedhje për kryetarin e ri që është Dumani, ka qenë prezente edhe vetë ambasadorja amerikane. Po pse ka qenë prezente më sot? Ja ta them. Po është investim dhe reforma po bëhet me parate. Atëherë ishin dy kandidat, tre kandidat, katër kandidat, por sido që të vinte, ajo që ra në sy ishin dy preferenca, preferenca amerikanëve dhe preferenca e qeverisë. Dhe fitoi ajo që u quhet preferenca amerikanëve me votë. Zotë Dumani paraqit një platformë. Pse duhet kishte preferencë qeveria këtu? A nuk është sistemi i drejtësisë i pavarur nga qeveria, nga legjislativi, nga? Është shumë mirë që jo, në gjitha ditët bashkë. Në një pyetje bëj dhe naive unë. Kanë një dashuri të jashtëzakonshme të gjithë presidentët dhe kryeministët, kushdo që ka qenë. Dhe kanë qenë aq të dashuruar me policinë, me drejtësinë dhe me strukturat e tjera, sepse një njëri që do të ketë komandën dhe kontrolin e gjitha strukturët poshtë nuk mund të realizoj dot nëse s'ka kontrolin dhe komandën shërbimit informativ, gjyqësorit, policisë e verat. Pra po thua që qeveria ka dashur të kapin SPAK-un? Tendenzat janë. Pa tjetër, kam përqenë gjithmonë këto tendenza, mos me ndonë se këto do të pushojnë. Do t'jenë më të kamufluara, do t'jenë shumë të rafinuara, por gjithmonë mundësia e kontrolit do t'jetë e fortë. Jo, sepse unë duam se syrës, pse duhet shkonte ambasadorja Juri Kim në një votim krejt normal që duhet kishte. Juri Kim ka shkuar kudo? Po Juri Kim ka shkuar kudo në rastin e gjyqit që u bë me ish-ministrin Tahir. Investim në fonde, me çfarë bëhet reforma sot në drejtësi? Me fondet e kujt po bëhet reforma sot në drejtësi? Me fondet e Bashkimit Evropian dhe Shtetit Bashkuar. Vetë Bashkuarët e Amerikës. Dakor, dakor, po edhe unë nuk po them se është gabim. Unë po them që edhe kur bëhet një reformë e tillë me bekimin e Brukselit dhe të Washingtonit dhe me paratë, dhe me paratë e tyre, pjesa më e madhe, pjesa e luanit do të zgjidhet nga Brukseli, jo nga Washingtoni. Po pse po i hedhin taksat e popullsisë vet ata tek ne? Çfarë interesi kanë ata? Interesi është domethënë që këtu të ketë një drejtësi sadopak normale, se ne po kërkojmë drejtësi ynore këtu. Apo pastrohet politika? Hetim për Ilirmetën. Berisha sot në arrest shtëpie, Lefter Koka prapa hekurave, politikan, njerëz vendimarës brenda qelive apo edhe njerëz në kërkim si Arben Ahmetaj, përtej telenovelës mediatike, përtej fatkesis madhe të shqiptarve që shohin që fondet e tyre, taksat e tyre shkojnë në incineratorë që nuk ekzistojnë, në koncesione që nuk kanë absolutisht transparencë, por që nuk po merret njëri me paratë shqiptarëve, më tepër po merren me sa po kuptohet për të pastru një klasë politike, për çfarë po ndodh? Si e shem? Pyetjen tuaj të gjatë, unë do ta përkthej shumë shkurt. Me siguri ju do të pyesit a besoni apo jo ke SPAK-un. Po besoj. Por është në provë, sigurisht. Jo nga unë, po nga ndërkombëtarët, nga vetë qytetarët shqiptarë, se në fund fundi ky SPAK nuk u bë për amerikanët. Ky u bë për vetë politikat e mira apo të mbrapshta që janë bërë në këtë vend. Për këtë lloj maratone apo për këtë lloj maskarade që kanë vendorën mbi fondet publike dhe kanë dëmtuar pafundësisht interesat e qytetarëve dhe të ekonomisë shqiptare. Sigurisht që në një pritshmëri të mendojmë për kohën që është krijuar dhe deri tani, pas hekurave sigurisht i kemi njerëz të cilët dikur nuk mund të imagjinoheshin që të ishin sot pas hekurave. Por a janë hetuar vërtet për atë që kanë bërë? Këtu pastaj fillon ajo që themi për çfarë janë hetuar. Sepse të kesh një person kërkim siç është zëvendës kryeministri. Ne themi s'po gjejmë Ahmet, as po gjejmë Martina apo. Martina, po Ahmet. Po Ahmet është gjallë dhe dinë gjithë apo. Si nuk e gjejmë ku është? Nuk duam. Apo se gjejmë dot.
Po është më e thjesht për ta gjetur, se kush nuk e njeh. E ka gjetur nesër mbrëmba një gazetar. Të siguroj që nesër mbrëmba në televizionet shqiptare do jetë një intervistë ekskluzive e zotit Arben Ahmed, dhe meqense jemi këtu. Dhe imagjino, e ka gjetur gazetari, por nuk e gjen dot as paku, dhe as policia. Si ai Italo Cella që doli nga një gazetar i nderuar i një televizioni. Dhe bërë intervjis me Talo Qelna. Dhe vazhdojmë të themi prapë është gjallë si një Martinaj numër 2. Edhe ai vazhdojmë të jetë një enigëm që nuk e dim ku është, ku ndodhet. Jo se më bën përshtypje softa shumë kjo, por këti optimizm të tantë, këtë gotën gjysëm plot që dëshiron të shikosh ti, edhe unë me shumë dashamisi duhet të shikoj si ti. Por ka një postulat në drejtësi, që një drejtësi që është evonuar është totalisht e mohuar, dhe si kundër thatë më përpara që si janë hetuar këta, çfarë procese është janë ndjekur, mua më duket domethënë që një zullumi që ka bërë Nardi apo Softa aty, po hetohet për diçka krejt tjetër për të mbuluar pikërisht këtë zullum. Këta po amnistohen, nuk po hetohen. Unë jam dakord me pjesën domethënë që ti thua që shiko, ne nuk të, mund ta imagjinonim dot deri në vitin 2016-2017 që mund të hetoheshe kryeministri, ish-kryeministri, ministra, zëvendësministri apo dhe ish-president. Po, po është shumë e vërtet. Por neva nuk arrim ndonjë gjë tjetër, që këta të spakut nuk është se zbritën nga hëna. Aty kanë qenë këta, krimet e rënda spaku. Pse nuk e jetonin këta ish-kryeministrin, ministrat? Sali Berisha ka është në opozitë që nga 2013, pse nuk e kanë hetuar ndonjëherë këta? Unë do të bëj 2-3 pytje retorike. E kuptoj, nuk ishte se pytje dy bëjmë. 2-3 pytje retorike. Për shembull, kemi dy momente kur hetojmë krimin zgjedhor. Kemi rastin e kryebashkiakut të zgjedhur të Himarës, Beleri, dhe Rogozhinës. Dhe rastin, okej, dhe të Rogozhinës, po dhe dosjen, 333 apo 333. Oh, i futë gjatë. Ti merr me këto dy që janë thjesht fare. Sa ai është grupi strukturuar kriminal ai e burr. Po flasim për këto momente, ne do të themi që krimet nisin që nga krimi zgjedhor. Çdo gjë nis nga ajo. Sepse kur nuk kemi një pushtet të qytetarëve dhe ke pushtet të ardhur në forma tjera, atëherë këy nuk mund të jetë më. Ti si shikon këtë atëherë, meqenëse ai nisi këtë pjesën e krimit, se për analogji midis njerëz dhe tjetrës. Si të duket spaku ty në këtë aspekt? Ja ma trego pa. Shiko, që se do marim Belerin, unë nuk duhet bëj nacionalistin. Duhet bëj analistin, duhet bëj një njërit pavarur dhe një ekspert. Po sigurisht, hi që emri. Ka aftotësi në mënyrën se si duhet. Po, fiksa su duhet jetë. Atere, dhe në momente që ti nuk e i dënuar, të drejtën për të votuar aje ka. Sigurisht. Nuk e bën dot në Këshillën Bashkëboj online. Po. Apo bën parlament online? Online. Apo voton online? Po. A ka votuar gjatë Covidit Bashkimi Evropian fonde, masa, ligje online? Çka ka dashur? Bën votimin online. Po. A ka bër Këshilli Bashkiak i Tiranës shumë lidhje online dhe votime dhe miratim online? Atëherë bëj online, pra nga burgu online lidhe dhe bëj votimin. Njëra. Dhe moment që e dënon, patjetër e heq, e çon drejt penale, e dënon dhe njëkohësisht i heq edhe drejtën e ushtrimit. Pra nëse flasim për ligj. Nëse flasim pastaj për mënyrën se meqë ai është nga Greqia, marrëdhëniet me Greqinë janë të tilla, po ai është kështu se ka qenë ka ajo masakre e Peshkopis, është pjesë tjetër kjo. Ta kishin dënuar që ka ajo masakre. Ata kishin dënuar. Jo, mos e kishin lënë që të kandidonte. Ose hapet atë çështje e filloi bashkuje. Po. Apo jo. Se ti po hap sot 21 janar, ti po hap sot Gërdecin, ti po hap disa gjëra që kanë kaluar, po hapi pra. Kur ke një gjë, lidh me gjëra të tjera. Dhe kaloi një hetim të plot. Ti ke një hetim që nisi për Elbasanin, Çernatorin. Pastaj ishte për Fierin, pastaj për Tiranë, po pse nuk i bashkove të treja? Ja pastaj po bëhesh grup që ishte këtu kur kriminal pastaj. Do dënoheshin nga 12 vjet e lart. Pyetje retorike këto që të bëron apo? Jo, retorike dhe unë të shkoj te diçka tjetër, vetëm një gjë. Ja. Shiko këtu, ka është shumë e rëndësishme kjo pjesë. Dhe unë nuk jam më kot përmend Rogozhinën. Më dëgjoni, është e njëjta akuzë ose hetim si për zotin Beleri dhe për zotin Memolla. Identik, është i njëjti kod penal, i njëjti nen si për zotin Beleri dhe për zotin Memolla. Njëri është në burg, tjetri është në zyrë, nuk është as pezulluar. Nuk është pezulluar fare. Krim zgjedhor ka njëri, krim zgjedhor ka tjetri. Të dy hetohen nga spaku.
Ja pra ky spaku që po flasim domethënë që do na bëjnë domethënë vezë domethënë nga mjesi deri në darkë. Po, mfal, ke dhënë rastin e Berishës që i than nuk duhet lëvizësh jashtë territorit Shqipërisë, po flas, ndërkohë që i, akoma nuk, po flas, nuk ishte. Shiko, po fitat e Berisha kanë përshtypur domethënë që do më veshin pastaj politikisht. Jo, po flasim për ligjin, për ligjin. Po, un po flas për ligjin, si sepse zbatohet. Sepse dhe mënyra se si e kanë kapur pjesën e Berishës, po thënë një tjetër, un e kam bindje tani. E kam bër kaq antiproceduralisht me qëllim që kjo histori të shkojë kaposhi në një thel. Flieni nga mendë kokës, kjo është paku. Tani a dua unë që të jetë ndryshe? A dua unë që të kem besim te kjo si strukturë? Po më po dua. Po pritshmërit dhe përkundrejt asaj që po ndodh janë diametralisht të kundërta. Unë mendoj se do ketë ngjarje shumë të shpejta. Do ketë arrestime personazh VIP dhe do të shikoni që spaku është duke punuar. Deri ku do shkojë, është tjetër gjë. Po ju siguroj që shumë shpejt do të ketë.